Prej vitër zona Selitës në Mirdit është harruar nga pushteti vendor dhe ai qendror, teksa rruga që lidh rreshenin me Lurën vjen të mbetet vetëm një premtim në letër, pasi nuk është ndërtuar as në 3D. Mungesa e infrastrukturës ka bërë që banorët të braktisin zonën, teksa kamera televizionit Rozafa ishte në fshatin piktoresk të Lëkundës në Selit, ku banorët jetojnë mes arresës së pushtetit dhe bukurive të natyrës. Fshati nuk është më shumë se 25 km nga rrësheni, por për të shkuar me makinë duhen të paktën 2 orë 30 minuta, ndërsa rrugëtimi me veturë është mision i pamundur, pasi rruga është e përshtatshëm vetëm për mjetet të larta. Rruga e ngushtë vështirëson shkëmbimin e makinave, ndërsa rreziku i shoqëron drejtuesit e mjeteve dhe pasagjerëve përgjatë këtij segmenti. Bukuritë që natyra i ka dhënë kësaj treve janë të pashfrytëzuara, ndërkohë emigrimi ka bërë që zona të shpopullohet tërësisht. Ata pak banorë që kanë ngelur merren kryesisht me blegtori dhe pak buqësi, për shkak se dhe tokat buqësore nuk janë me shumic. Ndërkohë gjitur me fshatin Lëkund është edhe qytetëza minatorëve Kurbneshi, që tashmë ka mbetur si një qytet fantazëm, pasi banorët e kanë praktisur prej vitësh. Të njëjtin fat me Kurbneshin dhe Lëkundën kanë edhe fshatrat e tjerë të njësisë administrative të Selitës në Mirdit. Shpresa vetme për këtë zonë është ndërtimi i rrugës Rreshen Lur, investim i cili do të jepte zhvillim të gjitha fshatrave të njësisë administrative të Selitës.